mos të frekuentor, Çfarë diktator? Pa urdhër. Më tregoni urdhrin. Si ndaloni një deputet ty në kuvend? Urdhri, ku e keni urdhër? ku e keni që është përjashtuar? Ku e keni? Më tregosh shkresën, ku e ke? Ku është vendimi? Si ndaloni një deputet të ty? Do mbani përgjegjësi, për këtë do mbani përgjegjësi. Më tregoni urdhrin. Mos më shty. Mos më shty. Më tregoni urdhrin, ku e keni urdhër? Vendim, më tregoni vendimin. Atë shumë ndurim, duhet futesh në kuvend me dhunë. Miq, sot është data 23 korrik dhe zhvillohet dita e 54 e protestave në Tiranë. Çfarë ndodhi sot në protestë? Sot protesta vazhdoi me mbledhjen e protestanëve në sheshin Skënderbej, ku të gjithë protestanët marshuan drejt kuvendit. Pasi sot zhvilloi seanca e fundit plenare e sesionit parlamentar. Brohoritja e tyre sot ishte kuvendi nuk na përfaqëson. Disa nga protestanët hodhen drejt ndërtesës dhe drejt deputetëve miell edhe vezë. Pra i goditin ato me miell dhe me vezë. Këtu shikojmë që edhe policët u plagosën dhe u gjakosën në kokë dhe disa nga protestantët biles edhe u arrestuan. Gjithashtu sot u ndalua edhe hyrja e deputetit Agron Shehaj, ku e shikojmë këtë qartë në video. Pra, ka plot 54 ditë që Shqipëria është në protestë. Si fillim, siç e dimë, protestat vazhduan duke u bazuar tek çështja e Zvornecit. Unë ditët e para të protestës kam qenë vetë pjesëmarrëse në protestë dhe i kam ndjekur nga afër. Patjetër që populli ka shumë halle, patjetër që populli ka shumë probleme, patjetër që populli ka shumë shkaqe që merr pjesë në protestë. Kam cilësuar edhe në programet e mëparshme që kam bërë nga sheshi Skënderbej. Patjetër që të gjithë protestantët dhe të gjithë populli kanë të drejtë të protestojnë dhe të ngrenë zërin ndaj padrejtësive që bëhet. Cilat janë ato padrejtësi që përjetojnë momentalisht në Shqipëri? Pensioni. Pra, një pensionist, unë flas thjesht për nënën time, që është një grua 80 vjeçe dhe pensioni i saj është vetëm 103 euro. Çfarë do të bëjë nëna ime me 103 euro? A do të paguaj qiranë e shtëpisë që nuk e shtëpinë në 250-300 euro më e keqja? A do të ushqehet? Apo do të marrë ilaçet që i shkojnë rreth 250 euro në muaj? Apo do të jetojë? Pra, me 103 euro si mund të jetojë një pensioniste? Protestohet. Për çfarë protestohet? Duhet të protestohet për spitalet. Është të tmerrë të shkosh në spitalet e Shqipërisë. Përse është shumë tmerr? Në radhë të parë sjellja e të gjithë punonjësve të spitalit nuk është as pak njerëzore. Duke përjashtuar doktorët ose infermierët, ku në mes tyre patjetër që ka edhe shëmbullor, por po flasin në përgjithësi, nuk flasin për disa raste, edhe pastruet e spitalit çirren si herkeqe dhe nuk të lënë që të hapësh gojë. Pra gjëra që nuk duhet të ndodhin. Për çfarë duhet të protestohet? Duhet të protestohet për çmimet që janë kaq të larta. Nëse një person punon edhe merr 500 euro rrogë, me 500 euro rrogë nuk mund të marrësh 12 euro në kilo mish dhe nuk mund të marrësh 7 euro në kilo djath. Pra, ka shumë shkaqe për të cilat duhet të protestohet. A është normale që protestat të zgjasin kaq gjatë? Mendimi im është që protestat nuk duhet të zgjasin në muaj të tërë, por protestat duhet të kishin një grupin e tyre ku pas 2-3 ditësh protesta, ku të gjithë të ngrinin zëret e tyre, të diskutoheshin problemet, duhet të ishte një grup i zgjedhur që të bënte një takim, një ballafaqim me qeverinë dhe aty të bëheshin kërkesat e tyre dhe të bëheshin qoftë edhe zgjedhje të reja. Të them të drejtën, këto protesta që po zgjasin kaq shumë, a do të jenë të mirë të popullit apo jo? Nuk e di. Do të shikojmë, por siç e pam edhe sot, ku në këto incidente qoftë edhe policët, të cilët ato janë në krye të detyrës, janë të detyruar të bëjnë punën e tyre, ashtu si edhe populli që merr pjesë në protesta, nga të dy anët ka të plagosur. Ja, çfarë ndodhi sot në protestë? Komentin po e lë juve, por shpresoj që mos të kalojë gjithë vera në protesta për të arritur në një zgjidhje dhe zgjidhja të jetë në të mirë të popullit.
Lagă bamul la vescon, să-ți mă.
I bëjnë thirrje asaj që duhet jetë policia e shtetit dhe që t'i shërbej qytetarëve, por që fatkeqësisht i shërben pushtetarëve, lironi çunat, lironi vajzat, që i keni kaluar fatkeqësisht. Lironi çunat! Lironi vajzat! Sa po përëftuan se policia e shtetit ka vendosur që disa nga protestuesit i ndaloj, edhe pse ata janë dalur në rrugë dhe nuk kanë bërë asnjë veprim të dhunshëm. Është tur që policia e shtetit nuk i shërben qytetarëve, por i shërben pushtetarëve. I bëjt thirrje dhe njerë që t'i lirojnë brenda ditës së sotme protestuesit. Sot kemi parë në mënyrë të paprecedent edhe njerë shpërfaqen e arrogancës së këtij pushteti. E kemi parë se si policia është përgjigjur ndaj protestuesve me gaz, spraj dhe me shkopi gome, edhe pse e vetmi armë e protestuesve ishte veza. Është e papranueshme dhe është jo proporcionale. Pikërisht arroganca e këtij pushteti është ajo që na ka nxjerrë në shesh për 54 ditë në radhë. Një arrogancë e pa precedent. Sot teksa shikoja policat që vraponin për të arrestuar protestuesit, të cilët maksimumi kishin vezë në duar, ku kujtuan pamje e viteve 90, ku policia e Ramis me qete kufirit ishte në rrugët e Tiranës protestuesit. I themi e Tiranës se do kesh fundi në regjimit komunist, në rast se vazhdon me këtë represion. Edhe po protestonin kundër kësaj qeverisë, kundër deputetëve që nuk në përfaqësohen. Edhe sot morëm vesh tre që është interesante. E para punës, deputetët ka marrë nga ne, sa që qojnë që në 6 mëngjesit që të na shmangin
sepse I kam frikë edhe e ditë vetë që nuk në përfaqësojnë, se ty që në frikë me ne. Këtë ditë është, që Rama është kujtese shumë të shkollë, edhe ka mësuar fiks fare se si njëtojt një sistem fashist, sepse këtë që e ka dërtuar, ka policin, ka oligarkët, edhe ka pushtetin absolut, bën qatë teket, edhe në shtyp neve, popullin. Po është diktatura! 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 Që do që ndodhë, ne jemi gjithë bonë, aty duke protestuar në mënyrë paqësore edhe pa frikë, ne do dalim për ditë, derisa të përmbushën në gjitha kërkesat. Koreqe! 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 Nuk ka ujë që në ndalon, ne do jemi për ditë këtu, edhe për ditë më shumë. Qeveria krimi! Improvatyve! Sa herë e pushtetit tregon fort, arrogant, neve vetëm të shvishohemi dhe të refishohemi në të shetë. Votra dhe vlezë! Dua të bëjmë një deklarat sot, pasi për herë të parë, në 35 vjetë dikush, që duhet jetë një deputet I rëndësishëm, ka bërë një deklarat të pas precedentë ndaj nesh. Ndaj të gjithëve ne, ndaj të gjithëve atyre që ka qenë të shesh. Taunat Balla na ka quajtur për neve terrorist. Taunat Balla nuk është Parlamentit të Shqipërisë. Taunat Balla është kryetari I grupit të Partisë Socialiste. Taunat Balla ka shkelur kushtetutën e Shqipërisë në 30. Taunat Balla ka shkelur Konventin Evropian e Drejtave të Njerëzit. Pika 6 është e papranueshme që ne të quajmë terrorist nga një deputet. Duhet të qëndrojmë më fort përpara këtij pushteti kriminal. Prandaj, thirrja ime është shumë e qartë. Prokuroria e përgjithshme, SPAK-u, duhet ta marrë urgjentisht në hetim për etiketimin e njerëzve të paguar me vendim të formës prerë si terrorista. Ai ose duhet të vërtetoj se ne jemi terroristë, ose duhet të shkojë në burg. Nuk mund të pranoj, apo presidenti I cili është për qesharat në këtë mundësit që nuk reagon për asgjë. Nuk mund askush ne kategorizoj neve dhe ne të metoj si terrorist. Të marrë në shqiptim mandatin e deputetit Taunat Balla për shkelje të rejtë të institutës. Duhet thirrje të marrë në shqiptimin në deklarat. I bëj thirrje atyre pak deputetëve me dirigjent të marrë në shqiptim dhe të inicijojnë në parlament heqjen e imunitetit dhe rënien përpara drejtësisë të krijimit. Ne nuk jemi terroristë, ne jemi terroristë, ne jemi terroristë, që opozoni me taksatorëve. Që ti duhet ta plotësosh, ti duhet të distancohesh ose ta pranosh me bashkë me grupin e deputetëve se ne jemi terroristë, terroristë I vetëm. Në këtë vend, me vendimin e tua, vjen ti.
Fit!